Një nga sfidat e shumta të veprimtarisë politike në këtë sesion të ri është edhe miratimi i paketës antikorrupsion të propozuar nga Ministria e Drejtësisë, një paketë e cila për hir të vërtetës ka ngjallur shumë debate dhe diskutime maraton në komisionet e ndryshme parlamentare, shëndrimet e kundërta mes mazhorancës dhe opozitës, por ka pasur edhe sugjerime nga ndërkombëtarët lidhur me ndërhyrjet që duhet bëhen në këtë paketë antikorrupsion të propozuar nga Ministria e Drejtësisë. Mbetet për të parë nëse këto sugjerimet ndërkombëtarëve do të merren parasysh si edhe dhe procedura e mëtejshme për miratimin e paketës antikorrupsion. Pas hartimit të paketës antikorrupsion nga Ministria e Drejtësisë, kjo e fundit pritet që të përballet me një sër sfidash edhe për këtë sesion të ri. Njëra prej tyre do të jetë edhe hartimi dhe propozimi në kuvend i një pakete ligjore ku përfshihet ashpërsimi i masave të dënimit për figura të rënda të krimit. Dy janë sfidat kryesore me cilat pritet të përballet institucioni i avokatit të popullit dhe parlamenti gjatë muajve në vazhdim. E para është gjetja e një formule kompensimi për ish-pronarët e shtëpive pas urdhrit të dhënë nga ministrja Eglantina Gjermeni për pezullim të aktit normativ që përfshinte edhe lirimin e shtëpive të pronarëve. Një urdhër në fakt i cili që natyrshëm duhet të shoqëruar me një formulë kompensimi për ish-pronarët e shtëpive. Një tjetër sfidë për këtë institucion është edhe dërgimi i një projekt ligji në parlament për hapjen e dosjeve të ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit, një çështje shumë e debatueshme gjatë vitit që lam pas.